Ministrat e propozuar nga Basha në qeverin Rama vjojnë thirrje drejtuar administratës publike për mos pjesëmarrje në fushat zgjedhore. Këtë herë ishte e ministri arsimit Mirela Karabina, e cila i drejtohet punonjësve në institucionet arsimore. Vëzhgojmë një proces shumë të rëndësishëm që është për të mirën e vendit tonë, të garantojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme nëpërmjet ruajtjes së institucioneve. Që do të thotë, asnjë personel i administratës së arsimit nuk duhet marrë pjesë në fushat elektorale. Dhe për këtë janë parashikuar ka dispozita të veçanta ligjore dhe në bazë të gjithë informacioneve që ne kemi, ashtu siç parashikon ligji, secili nga ata të cilët do të thyejnë këtë pakt dhe këtë marrëveshje do të marrin sipas dispozitave në. Por nga Kryeministria, drejtoresha e Departamentit të Administratës Publike doli për të qartësuar të drejtat e detyrimet e punonjësve gjatë periudhës zgjedhore. Koçiu i referohet legjislacionit të shërbimit civil dhe urdhrit të nxjerr nga Kryeministri më 12 maj të këtij viti, kur thotë se në punë se civil ka të drejtë të marrë pjesë në veprimtari politike jashtë orarit zyrtar dhe pa u bërë protagonist të tyre. Kushdo ka të drejtë të plot dhe të pacënueshme të angazhohet politikisht me cilën do parti politike. Mësuesit janë të lirë, drejtorët janë të lirë, por jashtë perimetrit të institucionit dhe jashtë orarit zyrtar. Ndalohet kategorikisht përdorimi i mjeteve, fondeve, materialeve të ndryshme prone administratës publike, si dhe burimeve njerëzore të institucioneve të administratës publike të çdo niveli. Përcaktohet qartë ndalimi i fushatës zgjedhore në institucionet publike, ndalimi i përdorimit të detyruar të administratës e institucionit për veprimtari të fushatës zgjedhore brënda orarit të punës, si dhe i nxënësve të sistemit shkollor parauniversitar brënda orarit mësimor. Drejtoresha e Departamentit të Administratës Publike njoftoi gjithashtu ngritjen e një strukture të posaçme monitorimi për administratën gjatë kësaj periudhe, ndërkohë që theksoi se DAP do të ketë në vëmendje çdo presion që do të bëhet punonjësve të administratës për të marrë pjesë pa dëshirën e tyre dhe pa vullnetin e tyre në aktivitetet politike.